Partia Socialiste nuk ka humbur kohë dhe pasi votoi me 76 vota të saj rezolutën tashmë të njohur me emrin antikorrupsion, do të miratoj të njëjtën komisionin parlamentar që sipas deputetëve të qeverisë do të forcojë koordinimin e mëtejshëm të tre pushteteve kushtetuese, legjislativit, ekzekutivit, gjyqësorit, që do të jap një goditje të madhe korrupsionit dhe do të realizojë reformat për Shqipërinë në Bashkimin Evropian në vitin 2030. Këtë komision planifikohet ta drejtojë Fatmir Xhafa, i cili rikthehet në plan të parë që Kurama e shkarkoi nga ministri Rendi, madje renditi edhe në një vend jo fitues në listën e deputetëve të Tiranës. Fakti i riafrimit të një prej njerëzve të reformës në drejtësi me kryeministrin, si dhe shqetësimi i këtij të fundit se SPAK po e hedh hapin më shumë se sa e ka lejen për çështje si ato të inceneratorit apo 5D, i ka bërë shumë opozitar dhe kritik të qeverisë ta shohin me dyshim këtë nismë të papritur të qeverisë. Dyshimet i ka shtuar edhe fakti se shumica parlamentare ka hedhur poshtë çdo hipotezë që ky komision, që mendohet se duhet prodhoja amendime kushtetuese që kërkojnë 94 vota, pra edhe kartonat e PD-s, të ketë një bashkëkryetar opozitar me të drejtë vetoje. Në bazë të këtyre paqartësive janë hedhur disa pandema. Rama do të prek reformën në drejtësi. Ai po e bën këtë për të zvogëluar pushtetin e SPAK dhe për të rritur kontrollin mbi të. Ai do të fshi nga kodi penal nenin e shpërdorimit të detyrës që po shpie në pranga një pjesë të zyrtarëve të tij dhe që i ka bërë shumë prej tyre të hezitojnë për të firmosur sipas urdhrave të shefit. Frikon se pas gjithë kësaj lëvizje ekziston një plan i fshet. E ka shumë fishuar edhe qëndrimi diplomatik i vendeve kryesore të Perëndimit, ambasadorët e cilëve në mënyrë të koordinuar deklaruan se reforma në drejtësi nuk preket. Të nisur nga ky shqetësim diplomat pranë tyre, i kanë kërkuar opozitës të mos e bojkotojnë komisionin e ri, ndonse deputetët e saj nuk e votuan në mënyrë demonstrative rezolutën antikorrupsion. Pra shenjat nuk mungojnë se pas tundjes së flamujve për Shqipërinë vitit 2030 antare të BE-s mund të struket ndonjë qëllim djallëzor. Por ama deri më tani jemi thjesht në rafshin e hipotezave. Lapsi.al ka lexuar dhe konsultuar me specialist tekstin e rezolutës të miratuar në kuvend nga e cila mori shkas komisioni parlamentar që do të drejtoj Fatmir Xhafaj, përpos përpilimeve propagandistike, aty nuk gjendet asnjë indicie që mund të përligj frikrat që u rreshtuan më sipër. Përveç kësaj ka dhe arsye të tjera që nuk e përligjin ankthin për qëllimet e këqija të këtij komisioni. Së pari është mungesa e kohës, sapo të ngrihet ai do të duhet të ndërpritet për shkak të mbi 40 ditëve pushime verore të deputetëve. Më pas vendi futet në periudhë zgjedhore pranverë 2025 dhe sipas ligjit në 6 muajt e fundit komisioni nuk mund të prodhojë gjë. Së dyti edhe nëse puna bëhet në kohë rekord, kjo mazhorancë parlamentare nuk i ka numrat këtë mandat për të bërë ndryshime që kërkojnë një shumicë të cilësuar. Pra edhe nëse komisioni Xhafaj do të prodhojë propozime, vështirë se ato mund të kthehen në ligje. Me këtë mënyrë mund të thuhet se rreziku ndaj des së hedhur nga Rama dhe që pritet ta realizojë Xhafaj është iracional. Ai më shumë ka qëllime propagandistike për të krijuar përshtypjen se kjo mazhorancë është zhytur në vjedhje, por rreket ta luftojë korrupsionin, ose një version i dytë është më afatgjatë. Duke ditur se gjatë këtij mandati parlamentar Rama nuk bën dot ndryshime për shkak të numrave, ai sikurse mburret shpesh se është disa lëvizje para kundërshtarëve, po mendon pas fitores së 2025-s, ai po përgatit terrenin për ndryshime kushtetuese edhe në ligjet e reformës në drejtësi, duke synuar se në kuvendin e ardhshëm do të ketë aq vota sa të sigurojë ndryshimin e ligjeve që kërkojnë 2/3.